të thorë atje, e tash mbetemi në fush Kosovë me një organizim që mbot atje, edhe me teritor kështu me lokacion, me televizion jemi bashkë në kufi. Gjysa e studios është matë me komunë të fush Kosovës, gjysa e studios me Prishtinës, kështu mbetemi në fush Kosovë, se kemi me folë për një turne tradicional, ose turnir tradicional në futbol që mbot atje, është në futbol të vogël. Apo? Mirëmëngjes, mirë se na vini në studio. I sot i turneu është me radhë, edhe çka ka më pas? Turneu i katërt me radhë. Mhm. Turneu tradicional bardhë i madh. Po, domethënë bardh në bardh madh. I përkrahur nga drejtoria për kulturën dhe sport. Mhm. Turneu i cili ka dikon rreth 600 sportist aktiv pjesëmarrës, futbollist. Apo. Okay. Domthonë rreth 60 ekipe tani. Sot e kemi finalen, domethënë ti turneu. Mm-hmm. Ka shku shumë mirë, pa asnjë ekses më të vogël. Jo. Mm-hmm. Për fat mirë kanë qenë vetë 3 loja dhe kanë përfunduar para shiut. Mm-hmm. Domthonë pas kanë qenë sigurisht gjysmë finalet ose gjysmë finalet, po edhe për vend tretë. Edhe për vend tretë. Finalen e kemi lënë sot pasi që kemi... Do fënë humë si ti pas këtë lonë, humë si ti pas këtë lonë me lujtë dy lojë për enda ditës. Po, finalin e kemi edhe një organizim para finales, kështu po. Që kemi lonë sot për më lujtë. Krejt kjo pas ka fillu me 16, me datën 16. 16, po. Mm-hmm. Gjithë natë kemi pas futbol, kemi mm-hmm. pas shikus shumët, dikun rreth 600 dhe 1000 shikus gjithë natë kanë qenë. Vartësisht për ndeshje që kanë qenë, për ekipeve, se ka pas ekipe shumë të mira, mm-hmm. pjesëmarrës, lojtarë prej më të mirëve, mm-hmm. dhe më thonë që janë në futsal, mm-hmm. kanë marrë pjesë në turnirin tonë. A është organizu gjithmonë këtë sezon, në këtë kohë të verës, kur është e praneshme dhe diaspora, se po besoj pjesë shumë të madhe po, të shikuzve? Po, pikrisht, ne jena mundu edhe, dhe më thonë, me përfshirë dhe diasporen, mm-hmm. pikrisht për atë pra gjithë dhe më thonë e mojna edhe në këtë ku, dikun prej 10 deri në 20, dhe më thonë, korrekt. Në këto data. Po. Sa i përket grupë moshave, që fa grupë mosha kanë qenë? Vërim? Janë vetëm senjart, në hopje kanë qenë edhe fatosat, vetëm hopje, po pastaj vetëm ekipe seniore kanë marrë pjesë. Okej, okay, edhe vetëm futboll të vogël. Po vetëm futboll i vogël. Na e dim krejt sa, so, do të thonë që futbolli i madh luhet me 11 veta, kur e luajmë na vetë, luajmë herë me më pak, herë me më shumë, po tamam sipas rregullave, me sa so persona luhet, sa so veta janë lojtarë në një ekip. Tek turneu jo në kanë 5 plus 1. 5 plus 1. Po, do të thonë vardi, po do të më kanë edhe 4 plus 1, po na kanë vendosur të shku 5. Më lut më pak. Është pak tradicionale kjo te na, se te na luhet këtë gjamë të domethënë futbolli i vogël, turnet ndryshme. Është pak tradicionale, përndryshe më mirë është 4 plus 1. Po, është futboll më i shpejt, luhet futsal. Mirë, po na e kemi pak tradicional. Edhe këtë pjesën e 5 plus 1. Edhe kush mundet me marrë pjesë, të më thonë, ajo në ekipe që janë veç ekzistuese, apo mundet me kryu, apo stafat për turnej? Të gjithë ata që dojnë me lujtë futbol, mundet me marrë pjesë. Kime gjenë për krejtë Kosovës, do më thonë? Ka krejtë Kosovës. Shumë... Kishë edhe shpëblime, apo? Po, kemë shpëblime. Është për 2 mjera, apo ja? Po, vani pare, ka të më thonë 2 mjera, vani 2 500 euro, vani 3 200 euro, ka kupa medalje. Okay. Mirë shumë, du më thonë, venën e tretë veç për dishim, tash na pas ka metë edhe po, finalja. Kur është? Kur në finalja? Pre orës sot fillën, du më thonë, mëramje, fillën hopja, dikun rrëth orës 9 luhet ndeshja. Ok, që me ditë njësë edhe pse sigurisht ka me pas shumë interesim të madhe, s'ka me në live, zonë sa dhe live, këna bo kretë përga ditë, shkëm dhe live. Qysh me gjithë live? Të foqja e bordet madhë, jëmë bi 6.000 Ndjekës. Ndjekës, në foshen. Edhe... Okej, okay, bardhi i madhë. Po një pjesë e madhe për i tyre ndoshta që jetojmë pjesën e fush Kosovës, nuk kanë me lonë me ndjekë live. Absolut. Për dërri sa kanë ardhë gjatë krejt tyre ditëve... Për natë ka qenë. E mbushën. Rëthina këtu ka qenë, po për natë. Sepse është eventi maj madhë që mohët gjatë verës në
Kosovë respektivisht në bashkë të madhë. A keni plan të më thonë arritët gjithdo vetë? A keni plan të më thonë me pasë rritje? Po, është edhe planifiku në drejtëri për kulturin një dhe sport. Të më thonë tamën edhe në kalendar drejtërisë për së mbetë. Se keni problem të shumë edhe për përkraje. Sa na përkraje të për... Kem, po. Po, e kemi edhe për drejtërisë për krajen. Edhe për bizneseve? Edhe për bizneseve. Edhe... edhe për diasporës, familjartë, të shumë për tyre sportista, si nuk janë ma, ndirë tyre ma, të edhe ata familjarët në dimojnë, shtë që është mirë i organizuar këtë drejtë. Ok, mirë shumë pra, që po ka kësë loj turneshe dhe ka, ka njërë që lunjën regullisht futbol dhe ka nevoj diku mu matë, në vërtetë me dikon tjetër me këshurë se sa ja dalin, në një kohë patëm pas edhe ligën e medjave, lujshim medjat e ndryshme, televizionet e ndryshme edhe mediat, edhe mediat tjera të shkrume edhe portalet me zveti, po epoka e rejtë gjithë në mujke. Gjithë i korvat mirë. Vlen me të cekë se klubi kosovari që organizën këtë turni, du më thonë, klubi egziston prej vitit 1979. O, klubi bardhi ma? Klubi kosovari. Kosovari, a, oke. Klubi që organizën këtë event. A tu e trajner edhe tje? Po, jam trajner atë. Dhe më thonë, merë pjesë në kampionatet Kosovës regullesht, është një klub i organizumë në kushtet Kosovës, mirë po, dhe më thonë... A ka Fush Kosova dhe ndo një klub tjetër? Po, Fush Kosova ka klubin që tash ka hynë Super League Kosovës. Ka hynë Super League, okej. Këtë vetë ka hynë Super League. Për hajrë? E pas. Po, këmë qenë në pjesë edhe ati klubi. Njëve të shumë parë në kanë kryu edhe kushtet, është bo dhe fushë erim. Se ka njerë din përshka këtë rivalitetit lokal, ka njerë din që mos më gëzu fiturës kur hemë një klub. Na shkëmbim lejtorë. Na okej, dëmë dhe në sjeni si drita me Gjilani. Ja, na jenë pjesë e klubit, unë për shumë këmë lanë kontribut tja zakon shumë atë klub, si lejtorës, si treneres. Shosova është e hapën. Po. Ani mirë shumë, këmë vjerë mirë, dëmë thënë që nuk e keni relacionin si që kanë do klube tjera. Dëmë thënë që gëzimi më i madhë si vjetë ndo këtë Gjilanit ke kur se fitoj drita, që e mujti dritën për me hub kampionatin, që ja prishi punën me fitu kampionatin. Rivalitetin është mirë një farë mënyre. Po e kam plët vende, dhe më thonë, sa ma ofër që janë, dhe më thonë që ata dhe derbi quhen. Në gjurë angleze, për shamull, lojt, veç në lojt në venda një qyteti quhen derbi, edhe pse në gjurë tjera të një kanë i përdorin derbi kër janë dy ekipet mëja, po që dojnë gjithë sa ma ofër që janë, ma kesh shkojnë me zvetës. Derbit e qytetit zakonisht janë derbit ma zjatë. Janë shumë të majë, bashkë, dhe më thonë, sa ma ofër janë ma zjatë. Derbi me interin është për më derbi veçantë. Sa është derbi, derbi me të me shujtë se Milano hubë gjithë, po? Nështë e sa një bëja gjigoni. Së po mundet me ta kushtë, se jena, dhe më thonë, live. Po, ja, ju përcu Milani si vetë ka gjithë shumë se i kanë morë dëlejtarë, ja këna shqitë Chelsea dëlejtarë të mirë. Do transferet të mira po duke në cilën të shumë. Gjitha dhe djetë ka një titullë e konë regullja. Okej. Këtë këtë me interin, a? Unë, jo, jem kërë aktina, së jemi interin. A këndër kërë, a? Qëtë këndër. Po me të regu me cilin e ke pështë, ma mirë është mësë me të regu. Ja, tash. Mirë ke modestë, në Angli është Newcastle. A, okej. A, dje pashë promë, që atë me ta qutë deri në 4 të mëngjesit dhe këshyra Chelsea Newcastle, që keni lojë mitësore në Amerikë që lojëten, po mirë, si vjetë Newcastle jenë sështë bashë modestë, se jenë ligë kampionë. Këna buë dhe pore. Ligë kampionë, me kam buë pore. Po nuk është tifos tashkë, është më të tifos dhe Newcastle. Po, normalisht. Kjo është interesante kë. Prej vaktit shirerit, si vjetë. Prej vaktit shirerit. Ka qenë. Qa përgjese se njëve që ta. Ta nuk është tashkë. Tifos, po dhe i ka hefë. Po së është pej që i ka më pare. Po dhe? Po dhe? Qa ta spek me ndoha? Po, si ka ro shumë më gëzu. Edhe ma përmen, s'ma ka përmen kur kërkosh. A su bas fitohë, në regullin kënë gjithë. Po, bashkë në regullin. Qa është në ligës kampionëve se dinë, se dhe ma në se dinë këta.
Këtë drejtim janë rregull. Mirëshëm, dolëm prej turneut tradicional në futboll vogël bardhë i madh në lajmet e fundit nga futbolli ndërkombëtar dhe çanë. Shpresoj të arritë edhe Milanit edhe Newcastle-it, no? Shpresoj të arritë edhe atje si kosovarin, no? Gradualisht, ka të kërë. Po, në vërtet, nëse keni dashnim për futbolin edhe pasionin, normalisht për krajen, besoj që... Sonde nga ka orë në presidenti klubin një Bekim Berisha, e cilë jep shumë për klubin, organizojmë njërën matë mirë të moshme, dhe besoj që këna ma rritë të pakten në Superligën në Kosovës. Okej. Kushtë një kënë kriju, komuna së bashkë me federatën e futbolit, dhe kanë stilë fushën me borës sintetik, një vlerë mbi 350.000 euro. Është të kriju kushtet. Është të lefusha sintetike për loj, se ka njerë thonjë që lojtarë profesionist që mundën me pas lëndime... Për to që është eksperti... Po, lojtarë profesionist në është ta kam... Mundën me pas lëndime dhe... Mirë, po na garojmë në liga ma të ullëta në Kosovë, kështu që për neve është e mirë se ardhën ke fush, dënë ma... është me e letë me mbajte me... Po, po, normalisht. Për këtë gjona, kështu që është shumë e mirë se ardhën. Nuk bëhet lasqë dhe nuk dëmtohet dhe nuk ka nevoj për mirë mbajtje për hershme, qështë që nevoj. Me borë natural, po kështë dhe jashtë në nështë modhe. Po, po, po. Për ndryshë, na jemi edhe si vend, bardhi madhë është vend i sportit, një farë njëre. Po, ka ekipë, klubet ndryshme, dhe më thonë organizatër, po, jo qeveritare. Bi 40 vite, ka posë shri sportive. Dhe më thonë aktive është basketbolli, volejbolli, ping-pongo, shumë klubet, atletika, shumë klubet tjera, që janë pikresht pej një fshati, pej bardhit madhë. Okej, mirë shumë, pra sonte është finalja, edhe mundë në me hinë në Facebook të klubi, se une hinat e bardhi madhi, pa është plët faqe, për s'këdia, a ishte kjo? FC Kosovari është faqe ku i keni gjitha informatat, shkon live, gjdo loj ka shku live të faqe a jonë. Okej, aty mundë në me gjithë edhe lojtë edhe turneon tradicional. Kamermonin të unë i cili e konë. Kuna? E falenderoj cimin kamermonin të unë, njohin aty të qithë. Okej. A i ka qenë... Ka shku live që dhe herë. Ka shku live. Në gjithë lojo ka qenë live. E dhe të rjekja shortit është... Cëllat ekipë e në finale? Prej cilët vendjen? Live. Njona është prej Lipjanit, tjetra është prej Ferizajt. Okej, dhe më tonë Lipjani edhe Ferizaj që në kanë respektive në finale. Dhe ka tune. Njona është Shërnila, edhe tjetra është Dobroja madhe. Kjo Dobroja që ka qenë Superligë i ku? Apo? Fshat, po fshat, po ka qenë Superligë. Po zakonishtë lejtarët i marin edhe prej vendër tjera, kështu që nuk bunam edhe me thonë që është... Si bozën ato, po komu si dhe lejtarët që kanë prej jashtë. Prej vendëve tjera. Mirë, falemderit shumë edhe njerë për kejtë këto informata për turneun tradicional bardhi madhë dhe sonë të që është finalja, jini në FC Kosovari, nëse dëni me po ndeshëm pra në ora 7 live. Ndeshëm për mbjullëse dhe finalen, me shpullime me krejt, Lipjani kunder Ferizat, të lojmë ashtë të dëmë thënë cëpi, se i harun fshatrat, po përbojmë për me pas për kraje matë madhe. Lipjani me Ferizat njën këjshi, të këshyrim që apëndodhë pra. Dhe ekipe cilësore, një cilësore. Po, normalisht nëse kanë qenë të në to ekipe, dëmë thënë kanë njëri me arritë në finale shumë të forta